Tami, Franca dje sikur u zhduk deri nga fundi i ndeshjes. Shiko, kur pyesja dje para finales ishte një atmosferë e tillë që të tërë ishin tifozë me Francën, përdorin të fitonte Lionel Messi. Mjafton këtu kjo për të kuptuar që sigurisht ishte një finale që të paktën pritshmëritë ishin të atilla që edhe nga mënyra se si u zhvillua ishte një finale që kishte brenda të gjitha, më thënë termat çfarë përmban futbolli. Pavarësisht se deri diku, të paktën nëse do t'i bëjmë një analizë fare të thjeshtë si profesore, deri nga minuta 70 sigurisht që ishte një France për gjumur. Do thoya unë, të paktën atë që e pan të gjithë sepse duhet vinte vetëm minuta 70 që Franca të gjuante Mbappé-a topin e parë. Një Giroud që ndoshta nuk ishte në ditën e tij më të mirë, një për sa i përket edhe Griezmann edhe për sa i përket aq më tepër që në krahun tjetër, në krahun e majt, nëse do t'i referohem skuadrës argentinës, sigurisht që ajo bëri punën e vet, sepse Dembeleja nuk ishte ai Dembele që të paktën me shpërthimet e tij, edhe pse i ka deri diku pak defektoze, por ti shërbente skuadrës, por gjithatë kthehet mrapa dhe bën një penalti, ku ndoshta ajo e bëri që Argentina të ndiheshe pak më sigurt, sepse kush do shënonte golin e parë, do kishte një farë sigurie për sa i përket 90 minutit,